Saya ribet. Sila telefon. Ya apa? Ini apa? Sini jalan ya. Ini apa? Bom, tudo aí, né? Po, përke në shumë, atërë është aji detaj që të mund, kjo mbushja këtu ndoshë, kjo siver, kjo këtu. Po, po, edhe po e mbushja shumë, në të shkotë të këtë edhe faktur. Po, jo, ajo legjero, pra, që shumë, se di qa, se di qa i bënd ti, nesa. Ma ke bo në të dasë, ma këtë gjo. Po, e burë e që përqe shumë, edhe të dasë. Atërë, për desë dhe i bëjmë bukët e kuqe. Si do i lejmë naturalë. Dhe dhe një tonë dhe dhe një skomën të letë të kësit dhe nuk një ditë të dhjën të qa të njashme në të sani dhe të qërpikët atër Sai, vou comer aqui.